Ashtu si që ishte planifikuar këtë të hënë maturant në të gjithë vendin, janë rikthyer në bankat e shkollës, por maske sigurisë nuk munguan në shkollën Sukuka, duke nisur nga distancimi mes nxënësve dhe kontrollet për matjen e temperaturës. Kontrollet për masë sigurisë ishin pranishme natyrisht në gjimnazin 28 nëntori, ndërkohë brenda ambienteve të shkollave janë përcaktuar përmes shigjetave se si duhet të ecin në mënyrë që të mos përballen në fytyrë me njëri tjetrin. Janë mbi 1700 maturantë që rikthehen në shkolla për rreth 3 javë në Shkodër.